56 deputet kanë votuar për, 1 deputet ka votuar kundër, nuk kemi asnjë abstenim, nuk kemi korum, shihemi më 15 maj në orën 10:30. Ju falemnderit. Do të vazhdojmë aty ku kemi mbetur, në vazhdimet të seancës konstitutive me 1, 3, 5, 7, 9 dhe 11 maj 2025, subjektet politike PDK, LDK, Lista Sërbe dhe AK Nisma nuk kanë propozuar antar për Komisionin Zgjedhor për zgjedhjen e kryetarit të Kuvendit. Për formimin e Komisionit Zgjedhor nuk pati korum për vendimarrje, andaj ftoj PDK-n që të propozoj 1 deputet për antar të komisionit. Ftoj LDK-n të propozoj 1 deputet për antar të komisionit. Ftoj Listën Sërbe, po ashtu të propozoj 1 antar të komisionit. Ftoj AK-n Nisma të propozoj 1 antar të komisionit për zgjedhjen e kryetarit të Kuvendit. Lus deputetët që me ngritje dore të deklarohen për Komisionin Zgjedhor për zgjedhjen e kryetarit të Kuvendit. Kush është për? Kush është kundër? Kush abstenon? Pesëdhjetë deputet kanë votuar për, 1 deputet ka votuar kundër, nuk kemi asnjë abstenim, nuk kemi korum, shihemi më 15 maj në orën 10:30. Ju falemnderit.